Audio Jungle. Përshëndetje, përshëndetje për krejt shikuesit e televizionit DTV Media, po takohemi edhe sot si çdo herë tjetër me mua Diorën në Dita me ne, edhe sot për të shtjelluar temën, tema të ndryshme me musafir të ndryshëm, kësaj here do të flasim po ashtu për një temë shumë speciale, po edhe shumë aktuale faktikisht, sepse dim që krejt inteligjenca artificiale ka përfshi gjithë botën, pothuajse në çdo fushë edhe në fushën e shëndetësisë, nga diagnozat më të sakta deri te trajtimet personale dhe profesionale. E për të na treguar më shumë rreth këtyre zhvillimeve do të flasim me Ermand Mertenikën, ekspertin e IT-së, të cilën unë e kam kënaqësinë që e kemi sot, ndonëse larg prej neve në lidhje direkte. Mandi, faleminderit shumë për kohën dhe që gjithmonë nuk hezitoni të jeni pranë mediave dhe të ndani edhe përvojën e juj, por edhe këshilla sa i përket teknologjisë, kështu të falenderoj jashtëzakonisht shumë. Përshëndetje Diora dhe kënaqësi që jam pranë jush në DTV Televizion në Prishtinë për këto tematika shumë interesante, fakte dhe të bukura që realisht po na çudisin dhe ne të teknologjisë, domethënë unë e kam përmendur deri diku se po e bëj edhe pak në trajtë batute, na duket si ajo kafja e mëngjesit, që s'ke nevojë të pish kafe mëngjes, Se gjëja e parë që shikon, dëgjon lajmet e Elon Muskut, çudirat më të fundit që po ndodhin. Patjetër edhe çfarë lajmesh se. Mandi, po që po, që është e çuditshme se është e çuditshme se si zgjohesh në mëngjes, po, është e çuditshme se zgjohesh në mëngjes, shikon Elon Muskun duke deklaruar që inteligjenca artificiale do na zëvendësojë. Në drekë prap hap telefonin dhe shikon Elon Muskun që thotë njerëzit nuk do punojnë sepse do kenë robot personal të tyre. Në darkë del Bill Gates i famshëm thotë njerëzit thotë do punojnë 2 ditë në javë thotë se teknologjia dhe Microsofti do i bëj gjithçka. Pra është një botë shumë interesante, duket si së shpejti do jetojmë në metaverse, domethënë është diçka fantastike dhe faktikisht ne teknologjisë e suportojmë dhe jemi shumë pro kësaj, por të dëgjosh lajme që do popullohet Marsi e tjerë e tjerë, apo të tjera gjëra në lidhje me robotët kirurgjikale në sektorin shëndetësor, që ne pikërisht pra jemi goxha të fokusuar sepse shëndetësia është më e rëndësishmja, duken gjëra shumë interesante dhe shumë beneficiare, Diora. Po, pse po konsiderohet, Mandi, ndoshta revolucion AI, inteligjenca artificiale në fushën e shëndetësisë? I kemi pa edhe disa deklarata tuat së fundmi, të cilat i ndëgjuam edhe me shumë kërshëri dhe po na intereson edhe neve në Kosovë me di se cilat janë ndoshta të rejat e fundit sa i përket inteligjencës artificiale në shëndetësi, a në mjekësi. Ç'është e vërteta, Diora, faktikisht inteligjenca artificiale është bërë si mund të themi një instrument shumë i rëndësishëm, në sensin që koncepti AI-s i teknologjisë që po zhvillohet vazhdimisht po na ndihmon më shumë, më së miri në punët tona. Aplikimi i inteligjencës artificiale realisht ka hyrë në çdo sferë, domethënë, në sensin që po i bën punat tona sa më të shpejta, po i bën punët sa më të sakta dhe më precize dhe mendoj pikërisht pra e shikoj më shumë aspekt beneficiar. Ne jemi më shumë të interesuar aktualisht në sektorin shëndetësor, do të thënë se për patologji të ndryshme mjekësore, si ato të cilët janë të lehta gjithashtu edhe ato që janë akute, sigurisht fokusi ynë është kjo. Po duke parë pikërisht pra zhvillimet e fundit, do të me teknologjisë, me inteligjencën artificiale, që bën me sisteme robotike, unë mendoj që është një gjë shumë madhore, është diçka shumë e rëndësishme, sepse për shembull, nëse për shembull fjala vjen një pacient ka një, po themi, një sëmundje kancerogjene apo një masë tumorale dhe pikërisht pra do aplikohet dhe do futet në kirurgji, sigurisht që sistemet robotike janë shumë precize, janë shumë të sakta dhe koha e rehabilitimit të pacientit është shumë e shpejtë. Ne kemi dëgjuar para 3-4 muaj Suedia, një ndër vendet piedestal të teknologjisë, aty ku eksperimentohet me të rejat më të fundit, domethënë, kishte bërë të mundur kryerjen e operacioneve me anë të Da Vinci Robotic System. Ky është një sistem robotik i bioteknologjisë, shumë i famshëm, shumë i saktë dhe shumë i rëndësishëm realisht, që aplikohet në vendet e zhvilluara. Në di, me sa më ishte në Karolinska University Sjukhuset, pra në spitalin më të mirë të Stockholmit. Ishte bërë transplanti një robotik një pacient donor, pacient si tash inteligjenca artificiale dhe teknologjia apo sistemet robotike nuk funksionojnë në mënyrë autonome. Tim pikërisht pra që të funksionojnë si inteligjenca natyrale. Ne jemi ata që japim një trigger, i japim pikërisht butonin, i japim startin, që të funksionojë, domethënë. Se shpesh herë ne kemi dëgjuar në çdo sektor që njerëzit janë të friksuar, profesionistët të friksuar, duket sikur inteligjenca artificiale po bën namin, po kërkon të zëvendësojë njerëzimin. Unë e shikoj si një absurditet këtë pjesë, domethënë, sigurisht në mënyrë indirekte inteligjenca artificiale po zëvendëson njerëzimin. Na shuaj këtë kureshtje, a duhet të marrim për të mirëqenë, a duhet të friksohemi në këtë rast? Sepse po e dim që edhe shumica, po e themi, e përmende Elon Musk, që jep deklaratat të njëpasnjëshme që ne do të zëvendësohemi nga robotët e tjere e tjere dhe ik deklaratat të tjera, a duhet të friksohemi në këtë rast, ndonëse jemi duke bisedu për shëndetësinë, a duhet mjekët të friksohen se do të zëvendësohen nga robot mjek në të ardhmen, apo ndoshta e përforcojnë këtë rast vetëm fushën e mjekësisë, nuk ka diçka për panik? Po, shumë e vërtet. Faktikisht Elon Musk është një inxhinier në profesion, do të thënë është një inxhinier shumë vizionar, do të thënë ku ka hedh idetë e tij inovatore, por që e çuditshme është që çfarë ka thënë ka bërë. Pra, ajo që unë mendoj është si thikë me dy presa realisht, Diora, në sensin që edhe nuk duhet të friksohemi, por edhe pak duhet të friksohemi. Në sensin pikërisht pra që në sensin që inteligjenca artificiale, se i këm dritat. Në sensin pikërisht pra që inteligjenca artificiale është një koncept që ne nuk mund të na zëvendësoj. A është ndalë rryma, Muandi? Po. Se mu duke që je në makinë. Faktikisht kemi. Po, nga që unë jam edhe poshtë këtu, që të kem, do më thënë, qetësi, besoj dallohem, do më thënë, për mesazhet edhe për... Le të më tregon ndoshta regjia, a mundemi me vazhdu, është korrekte. A ke ndriçim në vetur, Mandi? Po. Ndoshta mund të shme ndesë për shkak të se nuk po shihesh mirë edhe qartë. Okej, besoj kështu është në. Po, super, super. Po, inteligjenca artificiale ne kemi përmendur, do me thënë, që është një koncept që realisht mu më duket sikur po e zëvendëson njeriun, por në mënyrë indirekte. Në sensin, do me thënë që proceset po i bën sa më të shpejta, po na ndihmon në proceset e punës. Për shembull, në sektorin industrial të prodhimit të automobilave, para shumë vitesh kishim një staf të madh punonjësish dhe produktiviteti mujor ishte i ulët. Për shembull, fjala vjen në 10-15 automobile, flasim për para 20 vitesh, domethënë. Kurse sot me anë të sistemeve robotike, sistemeve automatike, elektronike etj etj, nëpër korporatat më tha ka një staf të vogël punonjësish, kush janë ata të cilët janë të kualifikuar shumë mirë, ose well trained apo overqualified people. Kurse pjesën tjetër e bën sistemi robotik dhe produktiviteti mujor është madhor, pra 2000, 3000 automobile në muaj etj etj. Ne kuptojmë në koncept që duket si një lloj zëvendësimi indirekt, do më thënë inteligjencë artificiale. Për shembull, ne nuk mund të na zëvendësojnë në konceptin sepse ne jemi ai që japim inteligjenca natyrale i jep startin inteligjencës artificiale që të funksionojë, do më thënë. Në sensin pra, që nuk mund të ketë inteligjencë artificiale pa ne, a? Pa tjetër, asnjëherë nuk mund të jetë ndara, por nëse ne dim që ta menaxhojmë më së miri inteligjencën artificiale, atëherë këtu bëhet një relacion shumë i mirë midis dy inteligjencave. Pra, kemi një perfeksion në sensin që nëse ne mirë përdorim inteligjencën artificiale, jo ta keq përdorim që të na kthehet në bumerang, sepse inteligjenca artificiale ka aspekte shumë benefite, por shkakton edhe probleme të vogla mjekësore. Cilat mund të jenë ato, Mandi? Fëmijë të vegjël sot ne kemi parë, patjetër, fëmijë të vegjël ne kemi parë sot, domethënë, të cilët që 1 vjeç, që 2 vjeç marrin ato telefonat, marrin kur aktualisht në kohën tonë nuk i njihshim fare. Domethënë, unë në gjimnaz mund të kem marrë telefonin e parë, pra nuk i njihshim fare si koncepte. Por sot fëmijët janë shumë të avancuar, domethënë në botën e teknologjisë. Sot pikërisht me inteligjencën artificiale po sjell shumë ndryshime, në sensin që ka aspekte pozitive, po problematika është në optikë, në oftalmologji. Për një kohë të gjatë, nëse fëmijët qëndrojnë përpara telefonit që kanë ndriçimin, rrezatimin e imët, sigurisht është probleme oftalmologjike, do shfaqet miopia, sëmundja e miopisë, domethënë në sy. Një tjetër problem fizioterapi, në sensin që të qëndruar gjithmonë me kokën poshtë, pesha e kokës është më e rëndë se sa të qëndruar i drejtë dhe mund të shkaktojë probleme me shtyllën kurrizore, me qafën dhe mund të jemi të detyruar të shkojmë në oftalmologji. Në aspektin psikologjiko-social, inteligjenca artificiale po na kthen në introvert, pra ne po humbim atë aspektin e socializimit. Jemi kthyer unë edhe telefoni, shoku më i ngushtë, unë edhe inteligjenca artificiale, unë dhe Chat GPT, unë dhe laptopi, unë dhe tableti. Pra inteligjenca artificiale, për ta thënë edhe pak për batut, është kthyer si ai shoku ynë digital, kolegu digital, mjeku digital, psikologu digital, çdo gjë ne po e gjejmë. Sepse ne nuk po flasim tashmë me shokë tanë, po po shprehemi në Chat GPT në këtë rast, po japim këshilla, po i tregojmë rrëfime personale, do më thonë, e kemi bo, e kemi zëvendësu shokun tonë më të mirë me Chat GPT në këtë rast. Patjetër, Chat GTP i krijuar fatmirësisht nga një shqiptare e cila ne ku t'i gjejmë këto shqiptarë të cilët lënë një emër të mirë, sepse kjo është një promovim shumë i mirë edhe i vendit tonë, edhe i trurit dhe i mendjes, sepse se ku flasim për Shqipëri, flasim për të gjithë shqiptarët kudo që janë. Ne kemi vetin që jemi të zgjuar si komb, domethënë, po flas për këdo, edhe shqiptarët e Shqipërisë, edhe shqiptarët e Kosovës, edhe shqiptarët e Maqedonisë, jemi një komb i zgjuar, domethënë, jemi të apasionuar mbas të resë, të apasionuar mbas teknologjisë, e në çdo tjetër. Dhe më pëlqen kur dëgjojmë emra të mëdhenj, ose emra të cilët lënë gjurmë shumë të mirë në çdo sferë. Mira Murati, themeluesja e Chat GPT-s, krijoi një erë të re të teknologjisë. Për çdo pyetje problematik apo të paqartë, ne shkojmë në Chat GPT dhe marrim përgjigjen të redaktuar më së miri. Pra, unë e kam përdorur dhe vetë, edhe vazhdimisht hera herës e përdor, domethënë, është kthyer fiks, është asistenti ynë digital, është si mund të themi, duket sikur është avokati ynë digital, mjeku digital, në sensin për një problem të caktuar shkruajmë në Chat GPT edhe më pas na jep një diagnozë, që sigurisht nuk mund t'i besojmë për diagnostikim 100% Chat GPT-s, por Po ndalemi pikërisht te këtu edhe po shohim edhe rastet të fundit, Mandi, që pikërisht Chat GPT-ja po në thojza, po shpëton jetë, kemi pa ndoshta një rast që po më kujtohet, ka qenë një grua e cila pikërisht ka pyetur për djalin e saj për një X sëmundje dhe ka qenë Chat GPT-ja që ka ndihmuar qoftë me diagnozën edhe me trajtimin. Sa është e besueshëm ndoshta në këtë rast? Sa ka rreziqe nga AI? Edhe sa mund t'i besojmë ndoshta? Unë mendoj, shiko, unë mendoj çështje shumë e rëndësishme është koha. Në sensin që për një problematik të caktuar mjekësore, nëse ne pyesim Chat GTP-n, që është kthyer dhe doktori digital, apo dhe Google, që i kemi përmendur doktor Google, pyesim Chat GTP-n edhe informacione, sigurisht që ai do nxjerrë një informacion ose disa informacione, por nuk duhet zvarrisim diagnozën ose nuk duhet zvarrisim kohën nëse sëmundja është akute, në sensin përsëritet shpesh ose është e vazhdueshme për një kohë të gjatë, sepse përgjigjen më të saktë të diagnozës ta jep një mjek, ta jep një klinik mjekësore, ta jep një facilitet spitalor, por mendoj që mund të përdoret për një kohë të caktuar. Për shembull, nëse kemi një dhimbje koke dhe ne shkruajmë në Chat GTP, atëherë Chat GTP ne mund të na tregojë për shembull që dhimbja e kokës është shkaktuar nga një ftohje ose nga një ndrydhje ose probleme të ndryshme me cervikalin, por ajo të tregon edhe që mund të kesh prezencë në një masë tumori. Tani këto janë gjithë informacione që mund mos ky pacient mos i ketë të gjitha këto informacione, të ketë vetëm njërën nga këto. Dhe duke zvarritur diagnozën, pacientit u shtohet edhe ajo që është stresi psikoneurotik, stresi psikologjik, që do të thotë stresi gjeneron hormone kortizoli që është i dëmshëm për organizmin. Prandaj, Chat GTP-n, Google-in, Sigurisht në faqe specifike mjekësore, sepse këto kanë edhe faqe specifike mjekësore. Google i ka 2-3 faqe specifike mjekësore, siç është Healthline, siç është Web Medical në anglisht, që janë faqe të besueshme që kanë diskutime midis pacientëve dhe mjekëve, diskutime reale, diskutime trajtimesh etj etj. Por për një kohë, nëse për një problem të caktuar shëndetësor ne zvarrisim pra gjithë 2 muaj, 3 muaj, 4 muaj apo më shumë ne shkruajmë në ChatGPT për të marrë një diagnozë, unë mendoj që duhet ta evitojmë, sepse nëse zvarritet diagnoza për një kohë të gjatë, duke pyetur gjithmonë Google-in apo dhe të tjera apo ChatGPT-in, atëherë pacienti mund të ketë një problem të vogël që mund ta evitojë shumë shpejt. Ndërkohë që nëse ne vazhdimisht shikojmë në Google për diagnoza etj etj, problematika mund të zvarritet aq shumë sa që pacienti mund të shkojë në një kirurgji. Gjithashtu edhe kostoja është e lartë, se sa më shumë të zvarritet një diagnozë, aq më kushtueshme është. Patjetër. Pra, në sugjerimin tuaj, madje gjithmonë duhet të këshillohen edhe ekspertët e shëndetit në këtë rast. Kur është fjala për Njeriu vetë, sigurisht njeriu duhet të jetë i zgjuar vetë që të ditë të menaxhojë situatën në sensin që nëse gjërat vazhdojnë, problematikat zgjasin për një kohë shumë gjatë, atëherë nuk zgjidhje me Google-in apo me informacionet online, duhet patjetër të shkojnë tek do të shkojnë të zgjidhin problematikën në mënyrë racionale tek një mjek i specifik, tek një profesionist i fushës dhe në një klinikë mjekësore. Kjo është zgjidhja, domethënë. Po, cila do të ishin madje disa prej përparësive ndoshta kryesore të AI-t në kujdesin shëndetësor, që ndoshta njeriu si qenie ndoshta emocionale, emotive gjithmonë, mundet me i anashkalu ose mundet me qenë mundet me marrë disa gjëra për të mirëqenë. Cila do të ishin disa përparësi që nuk i ka njeriu? Në qoftë se mundemi me Përparësia kryesore është që të di, po, përparësia, sigurisht përparësia kryesore është që të di të aplikoj në mënyrë sa më të mirë. Do me thënë, këshill du t'u japim edhe prindërve që mos i lënë për një kohë gjatë fëmijët e tyre në telefona, për shembull, sepse ne përmendëm shkaktojnë problematika si psikologjike, problematika të ndryshme shëndetësore, etj etj, probleme me shikimin, optika, pra oftalmologjia. Të dim të menaxhojmë në mënyrë sa më optimale inteligjencën artificiale dhe teknologjinë, pra përdorimin e AI-s, e këtij instrumenti, në mënyrë sa më të frytshme për të zgjidhur punën. Për shembull, vite shumë përpara, ekspertët e IT-s lodheshin shumë për të krijuar një infrastrukturë IT, për të konfiguruar server etj etj. Sot me anë të teknologjisë çdo gjë është updateuar, është automatike. Pra ne nuk lodhemi më shumë si më përpara, sepse puna bëhet nga teknologjia, pra pjesa më e madhe. Sugjerimi im është që për pacientët të jenë sa më korrekt, të jenë me shëndetin, me problematikat, të jenë të zgjuar, mos evitojnë për një kohë gjatë problematikat që kanë dhe mos marrin diagnoza farmaceutike me recetën e Dr. Google-it apo ChatGPT-s, të shkojnë të marrin diagnozat në sakt nga një mjek specifik ose një profesionist i fushës shëndetësore apo edhe të tjera. Po, një pyetje që bëhet mjaft shpesh dhe e ne patëm pak mundësi me elaboru është a do t'i zëvendësoj pikërisht mjekët, a do të zëvendësohet shëndetësia, mjekësia nga inteligjenca artificiale apo mjekët do të vazhdojnë me punën e tyre, madje? Qysh është mendimi jot në këtë rast? Unë mendoj logjikisht mendoj si në mënyrë racionale dhe me këmbë tokë, domethënë mendoj që gjithmonë inteligjenca natyrale do të di ta përdor inteligjencën artificiale. Pra nuk do na dominoj, e thënë, sepse është nonsens që një sistem robotik na dominoj një tru njerëzor. Por ne duhet ta përdorim në mënyrë sa më të mirë që të na lehtoj punët tona, sepse asnjëherë inteligjenca artificiale nuk funksionon në mënyrë autonome. Inteligjenca artificiale kërkon një trigger, kërkon një press the button, kërkon një start nga ne dhe më pas funksionon në mënyrë të atillë. Është e pamundur ta zëvendësoj logjikisht, si domethënë. Po, cilat janë disa prej zbulimeve të fundit, madje në qoftë se mundesh me na e cek në pikat shkurta, po kemi dëshirë ndoshta pse jo me u informu edhe çka po ndodh në botë në fushën e mjekësisë, çka po ndërmerr AI ndoshta, i pam disa deklarata të tua, madje. Po, unë mendoj që mbi të gjitha, ajo që mua më ka bërë më shumë përshtypje, sepse inteligjenca artificiale krijon, updateon shumë në sektorin mjekësor, ajo që mua më ka bërë më. Bërë shumë përshtypje dhe është inovacioni më i fundit i shekullit, është çipi Neuralink i Elon Muskut, sepse u bë mjaft konkrete, në sensin që para një viti apo 2 vjetësh u mendua, u hodh si projekt për ta krijuar këtë çip për të trajtuar pacientët në rast se pësonin paraliza ose epilepsi që i themi ne, lokale apo gjenerale, dhe pas një viti apo 2 vjetësh Elon Musk e realizoi, e aplikoi ke pacienti i parë, i dyti, i tretë në vazhdim dhe në mënyrë optimale. Sipas çipit Elon Muskut mendohet që të trajtojë edhe sëmundjen e verbërisë, pra me anë të rehabilitimin e nervit optik, pra edhe të tjera. Unë e mendoj çudira të ndryshme vazhdojnë, projekte të ndryshme vazhdojnë, mendohet që të bëhet nga një korporatë gjermane, më fal, nga një korporatë amerikane kjo mitra artificiale, që realisht na duket shumë çudi, por që nuk merret vesh se ç'bëhet, sepse teknologjia duket sikur nga Hollywoodi kalojmë në Silicon Valley, pra Hollywoodi krijon ideon filma fantastiko shkencor dhe Silicon Valley, që është zemra e shkencës dhe teknologjisë, jep, do të thënë, jep finalizimin ose fjalën e fundit, do të thënë. Po, e mendoj çka po na lën përshtypje madje është gjithmonë kur po ka deklarata të tilla po e mendojmë si të pamundur, si të pabesueshme, i këndritat përsëri. Dhe mandej vetëm po finalizohen, vetëm kur po shohim duke u realizu, edhe çipin këtë rast i Elon Musk, që për disa ka qenë pothuajse e pabesueshme që do të ndodhë, ajo ndodhi, u krijua, pse po i shohim si të pamundur, ama ndej po na realizohen, sepse po flasim për AI, edhe në kohë po ikin dritat. Teknologji, shiko, zhvillimi i shkencës dhe i teknologjisë është shumë madhor në vende të cilët kanë kapital, për shembull, të cilët investojnë, krijojnë inovacione nga më të ndryshmet. Unë e shikoj shumë pozitive këtë pjesë, domethënë, ne që jemi të apasionuar mbas teknologjisë Diora jemi shumë, domethënë, e përmenda më përpara, unë vetë që i vogël kam qenë i apasionuar mbas teknologjisë, por këto lloj çudira që po ndodhin vërtet po na japin shumë, pra janë shumë mbresëlënëse, janë shumë çuditshme. Që nga çipi implementimi në tru që u bë shumë viral, e krijoi, e aplikoi, dhe Sa di për rezultatin e tij, Mandi, për ne që nuk kemi fort informata, sa dihet se sa ka dhënë fryte ky invertimi? Po, unë faktikisht edhe unë kam hulumtuar në për këto media international që kanë të bëjnë me këtë implementimin e Neuralinkut, është menduar përderisa mori FDA approved nga organizata amerikane aplikimore. Aplikimi për herë të parë sikur çedoi pak, do të thënë se logjikisht kur implementohet një chip në tru duket si ai trupi huaj që sulmon nga sistemi imunitar etj etj. Por më pas siç duket qenë detajet projektit të Elon Muskut që po çedon dhe më pas u përmirësuan, u upgradeuan, u updateuan dhe duke parë, duke lexuar dhe unë do hulumtuar këto të reja më të fundit teknologjisë, mendoj që ka qenë shumë beneficiar. Se çfarë bën për shembull ky çipi Elon Musk, po ta shpreh në trajtën e bioteknologjisë? Si një pacient për shembull ka pas një masë tumorale në trurin e njeriu, në trurin e vet apo cerebral, pas dhe u është dëmtuar një grup i caktuar neuronesh. Kuptohet nga dëmtimi i neuroneve në tru, pra cerebraleve, ne si inxhinier biomjekësor faktikisht e shpjegojmë në një mënyrë shumë interesante këtë pjesë, sepse realisht na lidh puna goxha me mjekët, me klinikët, me të rejat më të fundit të shkencës mjekësore. Dhe kjo masë tumorale dëmton një matricë caktuar, pra një zonë caktuar neuronike, dhe logjikisht një pacient kalon në problematika, në paraliza, epilepsi, dhe instalimi i çipit duke u pajisur me disa fije mikroneuroelektronike të prodhuar nga nanoteknologjia, se nanoteknologjia është një fushë shumë e madhe e fizikës, fjalë e madhe, fjala e fundit, ku çdo gjë po bën, ku realisht po realizon shumë çudira në lidhje me këtë. Bëhet e mundur realizimi i lidhjes, pra konektimit të neuroneve për ta rikthyer, për ta rehabilituar këtë pacient. Pra që të ngrejë një gotë me ujë, që të ngrejë një shishe etj etj. Tani të presim Elon Muskun që të bëjë me rehabilitimin e nervit optik për sëmundjen e verbërisë, shpresojmë, por që me sa kam parë unë Elon Muskun është shumë racional. Çfarë thot bën? Fakti që po investon edhe tek turizmi kozmik, se ne kemi parë një me këtë kompaninë SpaceX, domethënë, që që të çojë njerëz jashtë planetit blu për të parë, për të promovuar. Mendoj që çudirat më të fundit do ndjekim edhe pas disa ditësh, edhe pas disa muajsh, domethënë. Po, le të themi që më mirë që ndoshta u largua pak nga bota e politikës, tashmë po fokusohet vetëm në teknologji mande, a? Po, sigurisht, këtë e mendoj unë. Ideja është që Elon Musk është një element shumë i fortë, një element shumë i fuqishëm, domethënë, sepse mendoj që të gjithë janë të varur nga teknologjia. Është pasion, është njeri, unë e përmenda, një inxhinier shumë vizionar, shumë i apasionuar mas teknologjisë, kështu që fiks është. Unë faktikisht jam fan shumë i madh i Elon Muskut. Në çdo rrugëtim të tij, domethënë, e kam mbështetur, kam dhënë deklarata të tilla, sepse më pëlqen realisht. Po është edhe shumë kontroversal, Mandi. Ka shumë njerëz që e kundërshtojnë, po prapë në masë të madhe dhe e duan. Po, ideja është që tash kur krijohet një koncept i ri, domethënë inovator, do ketë impakte, do ketë përplasje diskutimesh, por që mendoj që Elon Musku është i paarritshëm, është fantastik, domethënë investim në bioteknologji, investim në kompaninë aeronautike që po bën, në makina, automobilat me bateri Tesla, duket sikur po ndryshon, po sjell një erë të re të teknologjisë globale, domethënë. Sepse unë e shikoj që krahas invencioneve që po bën, po krijon dhe kompani të tjera të cilët dalin konkurrente, domethënë. Edhe në Kina kishte nxjerrur një mikrokontroller, një mikroprocesor apo një mikrochip që do bënte të ngjashëm, do bëhesh e ngjashëm me Neuralinkun, pra po shërben dhe një stimul mjaft i mirë për korporatat e mëdha të teknologjisë për të ndryshuar dhe për të krijuar inovacione. E di çfarë e quaj unë këtë, Diora? Unë e quaj edhe si një trigger, ose më saktë e quaj si një egoizm, domethënë egoizmi i teknologjisë, pioneri i teknologjisë që po ndikon, po rrit egon edhe të konkurrentëve për të krijuar, pra për të evoluar, për të sjellë të risi më të fundit, por mbi të gjitha janë në dobin tonë. Pra janë na ndihmojnë neve si koncept. Pa tjetër, edhe për fund, Mandi, me që të jemi edhe në minutat e fundit, nuk po të mbajmë më gjatë edhe pse të kemi shfrytëzuar kështu në gjitha dimensionet, sot po themi, sa janë të pranishme ose sa mendon që duhet të jenë të pranishme sistemet e AI në kujdesin shëndetësor tek ne nëpër spitale, nëpër klinika, po mund të themi që jemi ende larg, larg tyre, larg vendeve tjera, po themi. Unë mendoj që shiko, vendet të cilët janë të fuqishme financiarisht investojnë në shkencë, investojnë në kërkime shkencore. Dhe Shqipëria dhe Kosova janë vende të cilët aplikojnë teknologjitë, që do të thotë industria mjekësore prodhon aparatura, prodhon software dhe ne i aplikojmë. Duke pasur parasysh që lokacioni është në Europë, lokacioni jonë i Shqipërisë, i Kosovës, pra etj etj, ne duam apo s'duam, ne do bëhemi pjesë e këtyre zhvillimeve dhe jemi bërë pjesë e këtyre zhvillimeve, domethënë, sepse pa gradualisht, pa aplikohen, domethënë, industri nga më të ndryshme. Në botën IT, si shikoj të dyja vendet shumë mirë, ka të ri të apasionuar në botën e marketingut digital, sepse inteligenca artificiale ka krijuar edhe një profesion shumë interesant, që s'ka qenë para 2 vjetësh, për shembull. Social media content ose social media manager, sot ke të ri të apasionuar mbas graphic design, mbas botës IT-s, mbas marketingut digital, të cilët pikërisht pra krijojnë reels, e krijojnë video të ndryshme, të cilët shërbejnë si një motor shumë i mirë marketingu motor i mirë marketingu, domethënë për turizmin, sepse dhe Shqipëria dhe Kosova ka një turizëm mbresëlënës, ka një turizëm shumë të bukur malor, detar, etj etj. Kështu që kjo unë mendoj që të rritë sotëm apo kjo bota e marketingut digital e përkthyer, e transformuar nga sistemi i AI-s, pra i inteligjencës artificiale, po ndikon në promovimin e vendeve dhe në arenë ndërkombëtare. Pra sot të dyja vendet kanë më shumë turistë që vinë. Pra e mendoj këtë profesion e mendoj shumë interesant. Madje ka dhe të ri, të cilët edhe fëmijë, domethënë, të cilët janë të apasionuar të krijojnë reels duke aplikuar instrumentin AI. E shikoj shumë interesante, domethënë duket se po e them me pak për batut, po jetojmë në epokën e metaversit edhe vazhdimisht. Pra duket sikur realisht. Po kthehemi në njerëz bionik, gjysëm robot, domethënë. A do duhet në këtë rast se çdo profesion, jo vetëm mjekët në këtë rast, sepse kemi temën për shëndetësi, po me një teknologji që për çdo ditë, për çdo sekond, po themi përditësohet, ndryshon nga dita, nga momenti në moment, a do duhet që pikërisht të mësojmë, jo vetëm mjekët, po çdo profesion të ketë njohuri qoftë në IT, po qoftë edhe në AI? Është patjetër, ne po jetojmë në një epokë, në një erë të re, domethënë që teknologjia është inkorporuar kudo në çdo sektor, si në botën e financës, si në sektorin shëndetësor, si në industri, si në botën e IT-s, si në botën e marketingut digital dhe po i thjeshton ai shumë gjëra, Diora, sa që domethënë edhe një që nuk ka shumë informacion mund të di të përdori pra këtë instrument të AI-s. Pra e shikoj shumë interesante. Domethënë edhe nga mosha e tretë, që pikërisht pra është një moshë që hera herës mund mendoj që mund të kenë pak bezdia ose vështirësi në përdorimin e teknologjisë, mendoj që është thjeshtuar aq shumë sa që gjërat po bëhen shumë të thjeshta. Pra, sot për shembull, imagjino të kesh një robot kamarier ose në botën e media. A duhet ta presim? Janë krijuar Nuk duhet të befasohemi në qoftë se nesër zgjohemi dhe kafe na shërben një robot, a? Po, imagjino të zgjohesh në mëngjes dhe të vi një robot aty, të sjelli kafen, brioshin e tjera e tjera. Domethënë janë gjëra shumë interesante. A do të jetë një robot që buzëqesh? Po, bëjmë Po, ideja është, ja çfarë ndodh, sepse një pyetje interesante është për shembull fjala vjen, mimikat në fytyrë, një robot që të buzëqeshi apo një robot që të qaj, krijohen nga qindra apo mijëra sensor, të cilët janë të inkorporuar pikërisht pra në kokën e robotit dhe më pas sensorët menaxhojnë mimikat, por që asnjëherë nuk do jenë aq, pra do mungoj ajo inteligjenca organike që ne kemi, domethënë asnjëherë një inteligjencë artificiale dhe roboti nuk do kenë emocione dhe ndjenja. Kjo është veçanti e krijuesit ynë që e ka krijuar domethënë njeriu inteligjencën natyrale, duke i përfshirë dhe atë emocion dhe ndjenjën që mos jetë i kopjueshëm nga inteligjenca artificiale. Pra kjo është dallimi më i madh që asnjëherë inteligjenca artificiale nuk do na zëvendësoj. Por inteligjenca artificiale po aplikohet në industri, po aplikohet pikërisht pra në mënyrë të integruar në çdo sektor që të përmirësoj punën tonë, t'i bëjmë gjërat sa më shpejt, sa më efektive, sepse inteligjenca artificiale dhe teknologjia po rrit produktivitetin, po rrit rendimentin, po rrit saktësinë e çdo procesi, domethënë, por emocioni dhe ndjenja njerëzore asnjëherë nuk do jenë të zëvendësueshme nga robotika. Kafja nuk do të shijoj asnjëherë, nga një robot. Faleminderit shumë, Andi, për krejta këshillat. Për mua ishte një kënaqësi shumë e madhe, Diora, që isha pranë jush në DTV për këto inovacione të reja, domethënë të teknologjisë, që unë faktikisht i teknologjisë jam shumë kurioz për të rejat që ndodhin, domethënë jam shumë i apasionuar dhe që të vegjël kemi qenë në atë formë, pavarësisht sepse brezi i ri sot po ecën është shumë më e avancuar, është shumë më përpara, domethënë. Mandi, ne të presim edhe në studio, që po besoj që intervista do të ketë më shumë pompozitet në këtë rast, edhe e përmendet që asgjë nuk mundet të zëvendësojnë ndoshta këtë kontaktin sy më sy, me buzëqeshje dhe të presim gjithmonë edhe në studio je, ose i mirë se ardhur. Ju faleminderit edhe shumë shpejt edhe me shumë dëshirë, domethënë, me shumë dëshirë do vi që ta diskutojmë, domethënë, ta diskutojmë në mënyrë sa më interesante dhe më racionale në studio. Mandi, të falenderoj shumë për kohën edhe qasjen gjithmonë pozitive dhe ndoshta gjatë gjithë kësaj interviste dhatë edhe anët shumë pozitive që ka shumë rëndësi ndoshta që mos të merremi vetëm me anët negative dhe gjanat që ndoshta na shkaktojnë edhe bezdi. Në fakt ne duhet mendojmë gjithmonë pozitivisht, se kur mendojmë pozitivisht, duket sikur kjo energjia pozitive ndikon shumë pozitivisht në çdo aspekt, domethënë. Por që duhet jemi të kujdesshëm. Këtë energji të paktën e përçove nga Tirana. Po. Që të falenderoj, Mandi, shumë edhe ne mbetet të shihemi edhe në studio kurdo që je në Prishtinë, në Kosovë. Të falenderoj jashtëzakonisht shumë. Ju faleminderit shumë dhe kënaqësi që isha pranë jush në televizionin DTV në Prishtinë. Çdo të mirë, Mandi. Shikues të dashur, ishte kjo intervista me Ermand Mertenikën, ekspert i IT-s, me të cilët patëm mundësi të flasim jo vetëm për zhvillimet e fundit të inteligjencës artificiale në mjekësi, por zhvillimet e fundit të AI-s, ndoshta në gjitha dimensionet, në gjitha fushat. Faleminderit juve që keni qenë me neve gjatë gjithë kësaj kohe, sidomos të apasionuarit pas teknologjisë, të paktën po besoj që për juve ka qenë një intervistë pak më interesante se intervistat e tjera, nga unë Diora, pasdite sa më të këndshme.